الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالندريمت اذا ترلف ديت اتاكوين الله جل جلاله وتم الله اعذروين ذا وتم بريتي نديم ذا فالية كركوين إلوتمي ذا إبرجروهمي وتم الله اتيكو فشم فال اتسيلي اشتي وتمي ذا اشتي وچانتي është Zoti jonë, krijuesi jonë, i cili nuk ka fëmijë, nuk ka ortak dhe nuk ka partner. Prandaj është vërtet knaçësia e madhe që krijuesin e kësaj gjithësie ta besojmë dhe ta adhurojmë çush don ai, jo çush don njerëzit. Këtu është dallimi mes asaj të vërtetës dhe asaj anës së kotë dhe negative. Me lejonit ju përshëndes të gjithëve me assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, duke lutur Allahun Gjelle Gjelaluhun këtë ditë madhështore, e cila është dita e veçantë e javës, se çdo ditë e ka pozitën e vetë të Zoti, e këtë ditë Zoti e ka veçu me adhurime të veçanta dhe me ibadete specifike të cilat e kemi obligim Allahun me falenderu. Për shëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, për familjen e ti, për shokët e ti dhe për mbar umetin e ti derin ditën e madhët lahëtaris, dita e kiametit, dita e fundit që e kemi obligim me besu, e ata që nuk e besojnë shumë rëndë kanë gabu, për shkak se kjo ditë është dita më e veçanta e krejt njerëzimit, për të cilën në këtë ditë të gjithë kanë me jetu. Prandaj shumë është interesant se nëse edhe vërtet nuk ka njeri në fytyrë tokë i cili e nje numrin e përgjithshëm të ditëve prej si ka kriju Allahu ditën edhe natën, edhe prej se ka kriju Ademin a.s. babajnë e njerëzimit, e derin e ditën e fundit, derin e ditën e fundit, nuk ka mundësi askush me ditë, përveç Allahut ati ku fshum falit, cili vetë e ka kriju, me ditë sa ditë kanë me egzistu. E me siguri pastaj ato sa muje, pastaj sa vjetë, ato veç Allahut e din ati ku fshum falit. Mirë po, a shumë është interesant, veçoria kësoj dite, ditës së madhe, ditës së tubimit, që të gjithë njerëzimi në këtë ditë kanë mu taku. Do të thotë, është e vetëm ja ditë në të cilën krejt njerëzit, të partë të mëromët, të gjithë në këtë ditë kanë mu taku. E inshallah takohemi me Allahun faqebardh, e inshallah o vllazën takohemi me zveti faqebardh. E inshallah nuk vjen puna me ikë prej njëri tjetrit. Se atë dit kanë me ikë shumë njerëzit prej njëri tjetërit. Kanë me ikë, këtë thonë Allahu në Kur'an, jo me jafirru l-mer'u min ehi. Aja është dita kur ka me ikë njeriu prej vëllaut vetë. Wa ummihi wa ebi. Edhe ka me ikë prej nonës edhe babës vetë. Kanë jo me jafirru l-mer'u min ehi. Dita kur ka me ikë njeri prej vëllaut vetë, ko me ikë prej babe, prej nonës dhe vetë, ka thonë ko me ikë edhe prej fëmijut edhe grusë vetë. O në dita, në këtë buët, njeriu, do më thonë, është shumë ingarkum me gjendjen qëfare e kanë antarët e familjes. Mirë po, është një ditë në të cilë njerëzit kanë me ikë. Pse kanë me ikë? Se cili e ka një derë të madhë për veti, qka ka me ndodhë ati, kur delë para Allahot ati ku fshumë falë. E me pas njerëzit derët, ditën e kiametit nuk bojnë gjunahë, nuk bojnë mëkate, nuk tranuhën, nuk dalin prej rrugës së Zotit. E shumica njerëzve harrojnë, le që harrojnë, le që me katojnë Allahun, për të dashurit e mi edhe e të prujnë. E pas taj, edhe na që imi njësë në rrugë të Allahot, edhe neve mëkatët e ty në përna pëngujnë, shumë përna pëngujnë,
Pasha Zotin le që përna pengujnë, po edhe këtë gja u dhe përna nëzojnë. Edhe këtë gja përna mërzitin dhe përna idhënujnë, edhe përna idhënujnë. Bane men, edhe përna idhënujnë. Pse vlazni? Pse kena dëshirë të gjithë bashkë, nesër në ditë kiametit bashkë me konë. A të dashurit e mi me këto gjënoa, me këto mëkate, Allahu Dhul Gjelal le që nuk komë në leju mu bo bashkë, por Allahu Dhul Gjelal ka kërcënu që komë në dënu. Pra ndaj besimtari duhet shumë Allahut me ju pëndu, shumë para Allahut ndihmën e ti me kërku, shumë vlazën të dashur prej Allahut kërkimin e ma me bo. E nuk mundën vlazën të dashur nëse na nuk e njofëm këtë islame. Sidomos, në këto kohë na ka dosh Zoti me nas provu që rrjedha e kohës është aq dinamike, aq është e shpejt, aq është e ndërlikume. Shpesherë neve na do këtë thjesht, po del shumë e ndërlikume, sa që vlazën të dashur e vetëmja mundësi që mundët me na ndihmu për me ka përcy këtë hendek të madhë, këtë bëshlëk të madhë, i cili është prezent në mesët tona, në vendet tona, në hapsira tona, në familje tona, është me kërku ndihme në Allahut, edhe të njëtë në ko me shfletu biografin e Muhammed Mustafas sallallahu aleyhi wasallam. Do duaj se cili prej neve, edhe në familjen e ti, edhe në rrethin e ti, edhe në ambientin ku jeton ai, do duaj se cili prej neve të dashurit e mi me gjithë vetën në brenda 23 vitët që ka jetu pejgamberi sallallahu aleyhi sallam si pejgamber. Se Resulullah sallallahu aleyhi sallam ka jetu 63 vjetë, por muslimant jetë ngarkun prej Allahut për 23 vjetë si pejgamber Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi sallam me për cilë, sepse derin ditën e kiamit, këtu është mrekullia, vllazni. Këtu është mrekullia shumë interesante dhe shumë madhështore e pejgamberit tonë sallallahu alaihi wasallam, të cilin Allahu ja ka dhuru që nuk ka lënë asnjë ditë, asnjë periudhë, asnjë dekadë, asnjë gjysmë shekulli, asnjë shekull nuk ka lënë deri në ditën e kiametit prej hadithit që ka ndruar jetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka lënë, o vllazni, nuk ka lënë që muslimanët të njerëzimi kanë mundësi dhe do duhej me gjithë, qka me gjithë, do duhej vlazën të dashur me gjithë vetën e tyre në atë 23 vjetë që në Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, i cili jetoj 13 vjetë në Mekë edhe jetoj 10 vjetë në Medinë. Do të thotë, këto dy periudha të arta që ne e quajmë periudha mekase dhe ne e quajmë periudha medinase, është aq e pasurume, është aq e rregullume, sa që deri në ditën e kiametit njerëzimi ka mundësi vllazni me nxirr mësim për çdo detaj që nuk i ka ndodhur asnjë personaliteti në fytyrën tokë deri në ditën e kiametit, që brenda biografisë së tij me gjetë njerëzimi vetën tonë, edhe ti, edhe unë, se cili mund është me gjetë vetën tonë brenda biografisë së pejgamberit alaihi salatu wassalam. E kështu që vllazën të dashur, na duhet i madhe i vogël, plaka i ri, mos me pritu, me shfletu, edhe të njëjtën kohë me kërku prej Allahut të madhnum ndihmën e ti, që me na lehtësu me kuptu biografin dhe jetë shkrimin e ti alaihi salatu wassalam, se ato e kemi zgjidhjen, ato e kemi vllazën të dashur adresën, aty vllazën të dashur kur besimtarin çdo kohë e lexon, e shfleton, e mediton, e vren si ka qenë interesuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi u lën njerëzimit pas zgjidhje të secilit problem deri në ditën e kiametit. Amo është shumë interesant se për secilin ku, edhe ku ajun e ka një pjesë, a nëse është shumë e vogël në krahasim me biografinë madhështore të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, aty e kemi zgjidhjen dhe aty e kemi qetësinë dhe aty e kemi mundësinë për të dalë prej çdo krize eventuale që njeriu ka më ngarku gjatë jetës tij. Sot vllazën të dashur, jemi dëshmitar të gjithë që në madh i vogël e kemi obligim që me këtë kapacitetet tona
qoftë ato kapacitete imanore, që nuk ka kapacitet më i madh që ekziston në fytyrë tokë që mund të dikush me u gëzuar me diçka se sa me imanin e tij. A thu vallë pse? Se imani është determinues, paracaktues i kryesor, i cili ty ka më ta rregullu statusin tonë të jetës tonë për të ardhmen tonë deri në ditën e kiametit. Deri në ditën e kiametit, ne kemi shumë stacione vëllazë. Ne kemi shumë stacione për t'i kalu. Kjo është një pjesë e një stacioni të cilin këtu vendosim. Nuk është vëllazën të dashur rastësi, lindja njeriu dhe vdekja e tij. Dalja prej një dere dhe hyrja në një derë tjetër. Mirë, por nërmet këtyne dy dyrëve, të cilin vëllazën këto shpeshere keni ndëgju, thunë e kanë vetat plakun, e qaj plaku është Hazreti Nuhi alayhi salatu selam, i cili ka jetu 950 vjetë. Kër e kanë pyrë, qështu ka do ki jetë, o, baba ju në djemë të vetë e kanë pyrë, ka thonë si me dolë për kësoj dere me hinë derën tjetër. Mirë, po të dashurit e mi, që kjo derë me qatë derën qatje, është paracaktues, është determinues, ka kime shku, këtu të e fitove betejen në emrin e Allahu dhul gjelal ti keme ka përcy, keme dolë faqë bardhë. Mirë, po të dashurit e mi, shpeshherë na jemi në një situatë për mi afru njerëzit me i fut në rrugën e Allahut, në rrugën e gjennetit. Mirë, po mos harroni burra, se edhe ata të cilët jenë në rrugën e gjennetit, edhe jenë hy në korsit e knatësive të Zotit, ashtë të mundshme mos me mujtë me përfundu deri sa me shku të rruga kryesore dhe deri të dera kryesore të gjennetit. Pse? Për shkak se se cila rrug i ka kthesat e veta. Se cila rrug i ka rrugicat e veta. Pra ndaj në vazhdimësi, ne nuk do duhe në asë një rrethon me i dhonë hapsirë shejtanit mallkum, vëllazën të dashur, me na pëngu edhe me na largu për i knatësive të Allahut. A ka mundësi shumë. Ka mundësi shumë sepse shejtani qatë që ka fitu për vojë të madhe, për t'i largu njerëzit nga rruga Allahut, për t'i pengu njerëzit nga përkujtimi Allahut, sa që aj asë t'a pështilet, t'a që pështilet, që thëtë qënë me pi ujët, këthëm pa pi ujë, që kjo shejtani, i cili ka përvoj të hatashme, qaj shejtani i cili ka arrit, me e mashtru babajnë tunë, Ademin a.s. Aj shejtani i cili ka arrit vlozën të doshur, Nuhin a.s. për një qast me detyru, me kërku prej Allahut diçka që e ka ditë, Hazreti Nuhi që nuk ja pranën Allah atë dua dhe është dosh me kërku foli pse ka lutë Allah në atë dua. E dini jo, kur është qashtje të djali i ti, qa i shejtani mallkum është vëllazër të dashur i cili e ka për një qast, e ka lejthit edhe kanë Hazreti Ibrahimin edhe ka detyru me pyta Allah në o Allah po ma folë babën tem. Qa i shejtani mallkum të doshurit e mi, i cili e ka lejthit për një qastë dhe Musën a.s. I cili Musë a.s. aq ka qenë pejgamber i fuqishëm i Allahut, sa që Allahut u gjelal ka thonë, o Musa, ty të kom kriju për qefin temë, ty të kam për qefin temë, shkur të shqip shtu i vjenë, o stana, tu ke li nëfsi, ty të kom kriju për qefin temë, aq që Allah e ka doshtë Musën a.s. Edhe të doshurit e mi, kështu pejgamber pas pejgamberit, kjo është shejtani mallkumi cili ka arrit njerëzve mja u trubullu të vërtetën. Edhe beteja e ti me njeriut, derin ditën e kiametit nuk ndalet. Edhe aj, qëre, për këtë arsye Allahu ka kriju njerëz në se cilin rëthonë, se cilin ku, për t'i shpëtu këthetrave të ti. Mirë për të dashurit e mi, si kur ata djeshet që i vdicën edhe shku në ahiret, ata djetë më njerëzit tonë, që ofshen gjyshë tonë, që ofshen prindrit tonë, që ofshen djemë tonë, pa më varsesh kush ka ndru jetë, ata thuët, ata që ishin deri djemë e neve, ata të djeshit, ato generatat e vjetra, nuk do të kishin mundësi me i shpetu këthetrave të shejtonit sëdit. Edhe shumë është interesant, edhe na të sëdit, të jetonim në kuën e tyre, nështë asë kishon posë mundësi me i shpetu këthetrave të shejtonit dhe mashtrimeve të ti në kuën e ti. Për këtë arsye, Allahu dhul gjelal, për se cilën ko ka dërgu imunitet caktum, për ko caktume, për zhvillime caktume. Pra ndaj, ku munu me gjithë nga këtë yrnek, shpeshtë një sofat, se njerëzit mos falen jashtë, ko dhe ven, afronu ma ofër. Për se cilën ko, afronu që dhe pak ma ofër, për se cilën ko të dashurit e mi,
Së është jashtë ftoft, mos të folen njerëzit jashtë, se ko venë. A, shpeshtë të një sofa. Përse cilën ku të dashurit e mi, ka kriju Allahu njerëz të cilat munën me i balafaqu situatave caktume. Këtu është jetë edhe madhështia Allahut, i cili i ka kriju njerëzit, edhe i ka kriju nuk kalon lavdit, ndë gjane me vëmendi këtë që duhe me thonë. Nuk ka leju Allahu që lavdit e caktume, heroizmat e caktume, trimërit e caktume, kauzat e caktume, nuk kalon Allahu vesh një njeri me morë lovdin e këtë njerëzimit, ose lovdin e këtë një popullit, ose lovdin e një njahije, ose lovdin e një grupit caktume, të një popullit caktume, për ka doshtë Allahu dhul gjelal, se cilin njeri me bo hisetor në atë kauz. Derin ditën e kiametit, për këtë arsye ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na nuk kemi lënë pas vetë as dinar, as dirhem, por pas vetë kemi lënë dijen islame. Kush merr mirët me ta, ti kur të ulësh me lexu në takvim, a në dituri islame, o hajde më mirë me lexu fjalën e Zotit Kur'anin Kerim, po hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Sahih Buhari, sa herë që ti ulësh edhe i donë për i kuës ta në qoftë edhe një minutë. Tash këta me të këta telefonat e menqur, shumica njerëzve mundën me e ledzu fjallën e Zotit, dije sa herë që ti ulesh, edhe i ndonë disa qaste, edhe i ndonë disa minuta, dije vloj dashtun, se ti je hisetar, në atë dijen e madhe që e kalon i dërguar i sallallahu alaihi wasallam, e cila është trashëgëmi e ti, edhe këton kanë hise, krejt ata të cilët mirën me mësimin, me ledzimin, me praktikimin, me edukimin e dinit islam. Ton, i madhe i vogël. Qështë ka thonë Omer ibn Abdulazizi, ka thonë nëse s'munë është më bo djetar, ka thonë bërë kërku si dituris. S'munë është më bo kërku si dituris, ka thonë një mëj kërku si dituris. Po s'munë është ka thonë një mu, të pak të ka thonë më se pengë. Po smujtë me pengu, atër ka thonë të pak të duje me zamër dhe lutu për ta. Për çka vlozëm, se të gjithë të jemi hisetar në kështë problemin e madhë të cilin Allahu dhul gjelal e ka pregadit. Pra ndaj, most kalujnë kuha e juën rastësisht, most ecë kuha e juën vlozën se kena me dhonë përgjëtësi për Allahu. Shejtoni mallkum nuk ponolet, a i në gjdo ku, në gjdo ditë, e potë edhe promë të dashurit e mi, që është një pjesë të modhë të shoqënisë tonë, halo e kalon të hutumë. Halo një pjesë e modhë të shoqënisë tonë, këtu është një paradoks shumë i madhë. Krejtë shqiptorë, sa ku jetojnë në Kosovë, apo vlasë vishë për Kosovën, për venin tonë. Po nuk do të thotë që nuk në dhenë zemëra për vlasë të shqiptorë, shqipnisë, se dhe ata jenë tonë, edhe na jenë atyne. Mi po flasë për vendin tonë, këtu, ku jetojnë. Une nuk një, nështë e kam gabim, që e kam gabim, lirë shumë thuni gabim, ama jo pa argument. Nuk një popull i cili është me numër në Evropë, po flasë për gadishullin tonë, në Evropë popull i cili është maj papunësumë se popullin jonë. A o qashtu aja? Mësë delë dikush me dhoni së qashtu. E, nuk delë popull i cili është maj papunësumë, do mënë për nga papunësia në venin numër në Evropë e kena. Edhe një, veni numër një e kena për nga ankesa. Nuk ko gjdo të dytin, shqiptar, më s'pa thamë gjdo të porin, po gjdo të dytin, shqiptar, që zatit është me ta, e që sëtë të maru, fukar Allah ke madhë, ta katastrof, e tjetre në unë dil, prom, këmë dollë në 3-4 supermarkete, veç me këqyr, me sy, jo më më thonë tjertë, po veç me sy, me këqyr, pasha zëtin e madhënum, dje, në mozja këshomi, të konë të më hukë në gjami i teme, s'kisha mundësi më orë pe i kalablokët madhë. Do më thonë, edhe numërin një e kena për nga ankesa, edhe për nga papunësia, po edhe numërin një e paskun për nga hargjimi, ka vlazni, edhe për çka vlazni, more për çka, për kur gjyheqa, për kur gjyheq, po e dinë vloj dashtun se keme dhonë për gjithësi të Allah dhul gjelal. E vërtet, ata të cilët e kanë agjen ty me të largu për rrugës zotit.
Ty po s'po t'loj me t'loj me shku në xhenet, ty s'po t'loj me shku në xhenet. Ty po doj me t'pengu pi rrugës xhenete, as me kupton t'ja? Mirë, e pse t'i pohin vollën e lojës t'yne? Pse t'i pohin vollën e mashtrimit t'yne? Pse t'i pohin vollën e shejtanit të mallkum? Ai ty po don me t'largu. E vërtet, dikush më të thonë qërë hoqë, gjithkush e ka për veti, po për veti e ka po dhe në gjeti, se i hoqë a umunu, thuhet 50 vjetë për një hoqë, e kam ledzu një biografin e ti, thot 50 vjetë i umunu, njerës më i këthy në dine, i mone, umunuva, fund, tham, menzi, arrita, mi shti në gjami, kur hinë në gjami, ja thana nuk dofëm, nuk dofëni, ja tha nuk dofëm, anë më rëthave që heni a moni kuft, heni bre, heni, kur erë tha kontrolëri i mënve, pjeshe tonë të ufarqin me këpuca, me qizme, pja bojnë këtë, plaqin sytë, hua qa ke bon, që është ta kështë, o, thaj në menzi kumështi, thanë gjami, këfshit zëti, thë ti mi dodhë dathi, e ki parasysh, na i na dodhë, këtu i na dodhë, lëham pëja lojtë, dodhë jena, mirë po të dashurit e mi, nuk jena real, ashtu qësh kalzojnë a na dhe qësh e njimi vete na, na du të me pranu, nuk jena real, Najna nuk jena real. Dije, halo shejtoni po kesh me neve. Halo s'kena arrit na si popull shejtonin me shti me kojt për neve. A e dini kur kona i për neve? A e dini? Ai i mëllkum, Allahu e shkatroft në dy një anë ahiret, ai vlozën konë për neve, a e din? Kur ai neve na mashtranja, e na masane i këfjellum edhe këthemi të zoti, edhe thot ku i lomi kë, e mashtrova u pëndu, u pëndu, u këthy, këto zëti e falë, po mu zëti më luti, më ma falë, e në nuk pranëva, më ma falë, a i konë. Mirë pa shëjtoni, halo po kesh me neve. Pse? Thot pa kur gjëheq, ishti i këbita ademit, na këti në bita ademit, ale i selam, thot i detyroj që shdu une, këta e bojnë jetën. A une se akum falë shpirtin, ja ka falë zëti, une se akum kam garantu risku, ja ka garantu zëti, nuk e ngujnë zëtin, po ngujnë mu. Që qështu a i? Bën hajgore me krejt njerëzit me dikon 100%, me dikon 90%, me dikon 80%, me dikon 70%, në ashtë edhe na bëjnë ahinë se dikon ka 4-5%, po, pa shatë zëtin edhe mirë, po, edhe huaqa që po fletë e ju që po më dëgjani, i kena ato përcindje se cili e din, se cili e din, so e ka mashtru shejtoni në tash mule mu gëzu, për që ka mu gëzu për vitin e ri, po mërë qysh mu gëzu për mu ploka, për mu ploka, me u gëzu për plët dështime që i patuma, a e përmbyllum vitin me mirësi, a përmbyllum vitin me haram, pasha zotin me këjtë bërlogën e dyjes. E kjo vlazën të dashur, do duhej na me kuptu pse ku pe merë këtë guxim, ku pe merë këtë elan, ku pe merë këtë fuqi, shejtoni mëllkum për me në mashtru. Pse? Se ka pos për i djetarve, që i kam posë frik, i kam posë frik Allahut, e ata shejtoni këgja ka menu, qysh mi ka përcy ka progu i ti, jo mi hinshpe, po qysh mi ka përcy ka sakoku i ti. Edhe thuhet për Imam Ahmedin, rahimahullah, për një rast, tha njoni, tha, shejton të këshin sulmu, edhe lëpë kemë, tha, mi kënu Kur'an, s'muj keme mëri, tha imami, s'muj keme mëri, tha e dothi këpucën, tak, tha merë këpucën, tem, tha le para dere, tha valoj, tha s'ku gjënë kështë ta me ti. Dhëmë, tutën e me pej këpucës djetarit. Mirë për të dashurit e mi, këtu le tjetë një pytje serioze, përse cilin para se me përfundu, pse e lejumë edhe kësoj herë shejtoni me në mashtru. Veç kjo, le tjetë një pytje për ndërgjegjen e juj, për ndërgjegjen e juj. Edhe një, mësë me ndoni se jo së kur gjukë ja, jo ndrimo të muët e kjo kur gjusë është, ja, është. Lejmë se nga një ata të cilët e kanë shqit islamin e imonin e dinin edhe i munuën me i rajt poplin e amën të islamin, e amën të hoxëllokut, se kur gjusë është, vëllohi është, vëllohi është. Është se Allahu ka thonë Kur'an, kul huve Allahu ahad, Allahu samed. Pse kul huve Allahu ahad? Pse kul huve Allahu e ko vlerën një tretën e Kur'anit? Ti veç një kul huve Allahu e kënën, të zëti logarit e sa një tretën e Kur'anit e ke ledzu. Pse? Me të bo me dije se zëti jëtë është një, nuk ka fëmi. Krejt kjo punë bohët me festukan lindje në djallit zëtit. Në uzubillah. Në uzubillah. Në uzubillah.
Këtu shihet rahmeti Zotit, rahmeti Allahut. Edhe më ka pëlqyer një fjalë një dietari të lexuani ditë tha, jena orë një ku e tha që du të me anis me mojt lep. Thash, thash vetë në mu pse. Thike për shak të kise rahmeti Allahut për kofsh në amonive njerëzve në gjallë, se aq e provokojnë atë denimin Allahut, sa që nuk meritojnë anë një pikë shiju në tukë me ra. Të në gjunahët tona. Të në gjunahët tona. Zotë e dinë mas mirëti, Allahu na udhëzoft, Allahu na përmirësoft, Allahu na bashkoft, Allahu mendje na këthjeloft, Allahu na drejtoft, Allahu gjelle gjelalu na falt, Allahu na mundësoft, ja Rabbel Alemin, të jemi të shpëtum, të jemi të bashkum, edhe të njëjtën ko, nuk mundu më konë të bashkum, pa u bashku rrëth fjales zëtët edhe sunetit pejgamberit ti, sallallahu aleyhu sallem. Vazdi para se me përfundu, e kemi revisten editoris islame, të cilën vlojën Petriti atje e qetë me shqit kush ka mundësi edhe takvimin, tash e kemi për vitin 2016. Kështu që të dashurit e mi, mos pritani se para se me përmbyllë, shumica ju në që i në qëtu 99%, ma mërmendja mu, që sebep që në ka mush Allahu menën, që në ardhë në gjami, o takvimi i pleqve tunë. Takvimat e pleqve tunë. Edhe nëse ti nuk e merë me ledzu për veti, merë ledzu, ose merë letëshëllan le ta ledzën dikush një pa një musafir i yti, si kurse ti, kër i shku dikun musafir të gjyshë ose të dojt, edhe ke posë në raftat unë i takvimi, kër i shku që takvimi, tak e ke qelë, ka doshtë Allahu, zemrë me imon edhe e ardhë në gjami. Qashtu bënë njët me qëtë njët, i sholla zoti, ja është problem. I kanë ro që të porën kotin e tretë. Jesë kena kotin e tretë, kotin e dytë. Në gjamisë, lozën 30 dykujt i kanë rohën, kotin e tretë, mas namazët vjenë të hujgja, unë ja dhënë, insha Allah, ati. Ose përbojmi ma të cënë të atënë që kena zanatë, Pa ja kësoj rodhe këtu, kena mja këthi personit në fjallë, e Zotë i rujtë ja rabbi, kjo është kënaqësi shumë e madhe, kështu do duhej me aktivizu këtë vërtet, se kjo është vërtet, këto pore, për shetë 30 erë janë, këto pore, këto nuk janë të mijat, kur të mijat të nuk bëhen, se një hujë zbotë i juti, kur, edhe ata cilët e korruptojnë shtetin, e korruptojnë pasurin publike, le ta dinë se kur e ty në s'ka mu bo dhe në ditën e kiametit, kur? Pse? Allah o s'lejnë me apohojrin asoj pasurijet të uzurpume, e cilë e korruptojnë. Qohet edhe me centa, lejmo me pasurit më dha. Allah o në mbroft, e të gjithve Allah o në udhëzoft, ja rabbe, thërë, i kamit.